themi që nëse besimtari betohet për një gjë, atëherë dhe vjen situata ta thyej, ta thej atë betim, atëherë ai obligohet që ta bëj shpagimin, në, në arabe i thojnë këfara, shpagimin ati betimi që e ka thyër. Allahu Gjallavala në ajetin kuranor në surën El Maide, thot në këtë form, La ju akhidhukumullahu billahu i fi ejmanikum, wa la ki ju akhidhukum bima aqaddumul ejman. Allahu Gjelle Ala po thot vërtet Zoti nuk ju merë për mëkat e, e, nëse e bëni betimin pa qëllim, do thot e, si që thash pak në fillim mirë po ju merë e, si e, do thot si gjina për ato betime të slat i bëni me vedia dhe me qëllim Uh, fa katharatuhu dhe vazhdimi i ajetit është se si nëse besimtari e thën e thën kët betim atëra Allahu xhalla wala po thot e këtij betimi shpagimi për thyerjen e këtij betimi është itamu ashrati masakin min awsat ma tutaimuna ahlikum që ju ti ushqeni 10 të varfër miskin ë do thotë tu japni atyre 10 shujta E, e, me një ushqim mesatar, do të thotë që si zakonisht sa hajnë njerëzit në në shoqërinë e tij, dhe ky është pagimi i parë, mi ushqy dhe të varfër. Nëse kët nuk ka mundësi vetë të varfër ose ka ardhur në ajet ose me i vesh ata, me i ble robe dhe me i vesh ato me një veshje gjithashtu normale, jo diçka ekstravagante e kështu me radhë, ose fundi ajetit është, hod, i jetit është do të thotë i tretë është që ta lironi një rob, një rob po thot Allahu xhalla në këtë ajet kuranor ë pra këto janë tre opsione, ose ushqimi i dhjetë të varfërve, ose veshja e tyre me me rroba, ose lirimi një rrobi, kjo kur ka qenë po, po. E e, e treta nuk është nuk tash në kohën tonë nuk është e realizueshme për pra arsye se nuk kemi rrobër që lirohen. ë fundi a jetës po atë nëse nuk gjeni këtë, me një fjalë nuk keni mundësi ta bëni njërin nga këto tre opsione, atëherë ti agjeroni do thotë 3 ditë si kompenzim për atë shpagim, do thot, për atë thyre të betimi që e kemi bërë.